bir duygularımla, hasretle, muhabbetle selamlıyorum. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Me'min min Allah'ın celeşanuhu. In Ministri ruar, <laughs> Prime Minister Shqipëris, Zotje Dirama, Mikwi Miçmuar. të dashur motra dhe vlezit e mi shqiptar, të nëruar, tëftuar dhe ju miq, më lejoni t'ju falenderoj për zemërsisht me ndjenjët e mija më të thela, me ndjenjët e mija më të përzemërta. ta. Esselamu wa rahmetullahi, wa bereketuhu. Bu önemli açılış töreni münasebetiyle sizlerle beraber olmaktan büyük bir memnuniyet duyuyorum. Son jam Biz... veçanarist şum entuziyast ve şum ilumtur ç jam kdu so başku Bizleri bugün bir kez daha aşkla varınıza bastığınız için her birinize Teşekkür ediyorum. Ve për këtë arsye, gjithsecilin nga ju dua të falenderoj për këtë gjithë em emocion që Bugün şahsen, çok büyük bir bahtiyarlık yaşıyorum. 2015 yılında temelini attığımız Balkanların en büyük camisi Namazgah Camii'nin tüm Müslüman kardeşlerimiz için hayırlı olmasını Rabbimden niyaz ediyorum. Personalisht jam shumë me fat sot që ndodhem në këtë ambient shumë të shetë dhe për këtë arsye i lutëm Allah Gjelesha në huj që gjamia e në e cila është gjamia me madhe në Balkan të, për cilën themele dhe saja i hodhëm në 2015-ën të dobi për gjithë shqiptarët, për muslimanet Balkan. Diyanet İşleri Başkanlığımızın ve Diyanet Vakfımızın katkılarıyla inşa edilen Namazgah Camii'ne sağladıkları destek için değerli dostum Sayın Başbakan Edirama başta olmak üzere Emëi geçen tüm Arnavut kardeşlerime şükranlarımı sunuyorum. Dëshiroj të shpreh konsideratën mirënjohjen e time dhe falënderimet e mia më të thella veçanërisht për mikun tim, për kryeministrin e Shqipëris, Zotin Etirama për të cilin për përgjatë procesi të procesit ndërtimi të ndërtimit të në maza. Gjami kjo e ndërtuar me kontributet me investimet e kërësis se që e fetare të Turqis dhe një kosisht të falenderoj këtu në prezencën tuaj gjithë shqiptare të cilët kanë kontribuar sa do pak në realizimin e kësaj vepre madhështore. Balkan coğrafyasının bu en büyük camisinin aynı zamanda altı asrı aşan ortak tarihimiz ve kardeşliğimizin en yeni nishanesi olarak hafızalarımızdaki yerini alacağına inanıyorum. Camia e Namazas një cami më e madhja në Balkan që tashmë do zëri vëndin e saj në kujtimet tona të cilat ja i kanë rënjët shumë të thella duke te kaluar dhe qashqekujt. Tiran Namazgah Camii'ni gelenekten geleceğe uzanan, kadim ile teknolojiyi bütünleştiren, bugünün inşaat teknolojisiyle Balkanlarda hakim olan klasik Osmanlı mimarisini buluşturan bir yapı olarak tasarladık. Camin emadı namazas ekimi proyektu var si struktur etsila. në brendësin e saj në bartë transmiton vlerat që nga tradita për në të ardhmen, që nga integron për vlerat e tjera të lashtësis dhe të historisë ton dhe teri të teknologjia më ere që është përdorur qëtë ndërtimit. Dhe si do mos, si që shikoni servirat shumë bukur dhe arkitu, arkitektura klasike osmane e cila dominon në Balkanë. Yaklaşık 10 dönümlük arazi üzerine inşa edilen camimizde açık alanlarla birlikte aynı anda 8 bin kişi ibadet edebilecek. Kjo cami e cila është ndërtuar mbi 10.000 metra katror do të shërbej 10.000 besimtarve musliman që apratat cilët e falin namazin. İbadet alanının yanı sıra konferans salonu, destekler, Kur'an kursu, sergi salonu, kütüphane, engelli ve yaşlı asansörü, çalışma odaları ve kültür merkezi camiimizi bir külliye anlayışıyla inşa etti. Camia enamazas açm dörtuar yönetem si objekt kulti signopekt ipateti si një objekt adhurimi, por është mëngju, është menduar akoma më e qërë, multifunksional, për të cilën do t'i shërbej besimtarve në gjitho aspekt, duke menduar si një kompleks social, unë brenda saj, ka sala konferencash, ka bibliotekën, ka dhoma studimi, ka dhe ashenësor për qithat të, të cilët janë në të kufizuar. Cami alanënda bulunan Balkan kulturleri birlikte jashan mjuzesiyle de anaut zengin kultur mirasëni jansëtmajë hedefjohës. Dhe ne kështu synojmë të pasyurojmë trashëgiminë e pasur kulturore të Shqipërisë me nën moton e muzeu të pashkjetesis e kulturave balkanike që ndodhet brenda kompleksi të namazjas, të, të gjamis namazja. Namazja që aramızdaki dostun, kardeşliğin, dayanışmanın sembolu olacağından şüphe duymuyorum. Dhe një kosisht duhet të shprehem këtu se gjamija e namazjas do të jetë simboli imissis i ve solidaritetit mesdhesh <laughs> <laughs> Görenleri hayran bırakan iç huzuru veren manevi dünyamızı dış dünya ile bütünleştiren bu muhteşem eserde emeği geçen herkesi tebrik ediyorum. Ve her Këtu në mesin tuaj, uaj, dua të përgzoj të gjithë ata të cilët kanë kontribuar për këtë vepër shumë më dështore që tashmë do mahnis të gjithë ata që e shikojnë si do mos me qëtësit shpirtërore dhe me integritetin e prëndshëm të zemrë që e ofrojnë njëriju tashmë ashtëndruar në një vepër e pa precedentë. Burada şunu özellikle vurgulamak isterim. Sıkı kardeşlik hukukuyla bağlı olduğumuz Arnavutluk ile kültürel ve sosyal ilişkilerimizin daha da derinleştirilmesi önceliğimizdir. Dua të seksoj një fakt këtu se prioriteti i yn është të thelojmë akoma më tutje mardhënjet tona, raportet tona, vlasërore, misore, kulturore me Shqipërin, për të cilën e kemi si detyrim nga qepuron, nga raportet e mira të vlasëris, mbithë e melet e sinceritetit. İki millet birbirlerini her vesileyle desteklemiş Derdine ve sevincine ortak olmuştur. Yan dy kombe të cilët, janë dy popuj të cilët vazhdimisht e kanë bështetur njëri tjetrin në gjithë rast, në gjithë fatkesi dhe i ka qëndruar pran njëri tjetrit me të gjitha mundësit. Ülkelerimizdeki deprem felaketlerinde, Türk ve Arnavut halklarının gösterdiği dayanışma, uluslararası camiaya örnek teşkil etmiştir. Ve së fundmi, solidariteti i treguar nga populli turk dhe ai shqiptar gjatë fatkeqësive të tërmetit të ndodhura në vendet tona ka dhënë një shembull konkret për mbar komunitetin dorëkomtar. Fier ilinde inşa ettiğimiz Türkiye Anavutluk Dostluk Hastanesi ve Laçtay yaptığımız deprem konutları bu dayanışmamızın en somut eseridir. Njëra nga veprat më bazike të kësaj të këti solidariteti shumë sinqert vlasëror me së dy vendëve tona ka qenë spitali misis Turqi Shqipri, i Shqipëri i ndërtuar në qytetin e firit, si dhe si dhe rezidencat apo shtëpit edhe e tërmetit të ndërtuara në qytetin e laqë. Inshallah, bundan sonra da devletimiz de, sivil toplum kuruluşlarımız da Arnavutluğun yanında yer almaya devam edeceğiz. Dhe dëshiroj të theksoj faktin se përsa do vazhdojmë kështu me këtë raport Vllazëror mitësor, do vazhdojmë të qëndrojmë pran vëllëzërve tan shqiptar. Aziz kardeşlerim, İslam düşüncesinde hayatın kalbinde, şehrin merkezinde medeniyetin temelinde cami vardır. Të dashur motra dhe vlesit e mi shqiptar, në qytetërimin Në mendimin islam, koncepti gjami eksiston në zemër të jetës dhe në qendrën e civilizimit si dhe në e qytetërimit. Gjamiler, kardeşlik, yardımlaşma ve dayanışma gibi toplumu yücelten değerlerin yaşatıldığı mekan birliğimizi ruh birliğine dönüştüren mabetlerdir. Yekosisht Gjamit janë vande të shqenjta ku reflekton vlerat shpirtërore dhe vlerat që purojnë nga zemra për të cilën lavdrohen nga shqoqëria, nga vlazëria si dhe njëkosisht e nëzit bashkëpunimin dhe solidaritetin duke, sh, duke mbajtur të gjallë dhe duke shndruar kështu unitetin Eksay hapsiyle tı camis Ede Camiler sadece ibadet Mekanları değil Ezanlarıyla bütün insanlığı Tevhide kulluğa Ve Allah'a çağıran Kubbesiyle müminleri birleştiren Mihrabıyla yüzleri Ve gönülleri Yüce Rabbimize döndüren Hakikat merkezleridir Nigosir cami Nuk yan vetem vende ku Thirët e zani me zëtë e lartë, gjamit nuk janë vende vetëm për tu adhuruar, por një kosisht ata janë për të thirur barë njërzimin në monitoizëm, për të thirur njërzimin në mirësi, në adhurimin në Allahu në vetëm, si dhe i bashkonë muslimanët në kuponën e vetëmë. Yüce dinimiz biz muslimanlara, camiler inşa etmeyi ve camilerimize sahip çıkmayı bir görev olarak yüklüyor. Kjo është feja jonë e madhe e cila në një farë mënyrë na imponon të tyrën neve si musliman që jo vetëm të ndërtojmë xhamit, por të dalim Zot dhe të mbrojmë ato. Bugün camileri inşa ettiğimiz gibi bu camilerin temsil ettiği değerleri yaşamak ve yaşatmak için de hep birlikte gayret göstermeliyiz. Një soj si kur sot që po dhe po hapim gjamin, duhet të përpichemi dhe në të ardhmen, që të qizë së pashku të jetojmë këto vlera të cilat na jofron gjamia dhe ti mbajmë qalë këtu mes nesh. Barış dini İslam'ın yüce değerlerinden kopmamalı, kutsal dinimizi şahsi emelleri için istismar eden çıkar gruplarına meydanı boş bırakmamalıyız. Ne nuk duhet të shkëputëm i për një moment nga feja islame, nga feja e paches, ve nuk duha tualem bosh, sheshin fushëm të gjithë atyre grupeve apo çrçeve të cilat ushënin interesat e tyre për çellimet e personale. Bu esinle genç yaşlı bütün kardeşlerimizi bu mabedi bir huzur mekanına dönüştürmeye, camilerimizin temsil ettiği değerleri yaşatmaya davet ediyorum. Pra, kjo është detyra e qdo muslimani që ka vetëdije dhe ka ndërgjegje, kështu që gjamija e namazas është gjamija e vlezërve tanë, musliman me zemër dhe ndërgjegje të pastër. Davetimize icabet eden tüm kardeşlerime şimdiden teşekkür ediyorum. Turqia do të vazhdoj të qëndroj pran, të qith atyre të cilët kanë nevoj dhe një kosish, nga këtu ju për cilë gjitha përshëndetjet për gjith për vlezit të cilët sot janë këtu prezent. Në e lika dhe shtenim, gazete ve ishkale edilmiş Filistin topraklarında, Israelin uyguladığı soykırım bir yılı geride bıraktı. 50 bin masum Filistinli kardeşimiz, şehit edildi. Yüz bini aşkın kardeşimiz yaralandı. Camiler, kiliseler, hastaneler, okullar, üniversiteler ve pazar yerleri bombalandı. İsrail yönetimi Filistin'de çocuk, kadın, genç, yaşlı demeden saldırılarına devam ediyor. Şimdi de İsrail yönetimi katliam politikasını Lübnan'a taşıdı. İsrail'in uyguladığı devlet terörünün karşısında durmak hepimiz için vicdani bir zorunluluktur. Të dashura, motra dhe vlezit e mi shqiptar, që që dini edhe ju ka kaluar një vit nga fillimi i gjenocitit, i cili po është tartuar nga Izraeli në Gaza, dhe në teritorit e saja të pushtuara në tokat palestinese. Janë 50.000 vlezër të të pafajshëm palestinese të cilët kanë rënë martir, shëhit, janë vrarë në sulmet e Izraelit, si dhe bisht 100.000 janë plagosur, janë bombarduar gjamit, kishat, shkollët, universitetet dhe vëndet e pazarit të tregut apo të punës ku ata ushqeshin. Qeveria Izraelite e vazhdon sulme dhe saja barbare ndaj fmijeve, grave të mirojeneve si dhe të boshurëve në Palestine dhe të një Izraeli e ka quar politikën e ti sulmose, barbare, agresive në drejtim të Libanit. Israelin ujguladu devlet terorinën karsësënda durmak hepimiz için vicdani bir zorunluluktur. Netanyahu yönetimi son olarak Lübnan'a da saldırmak suretiyle bölgede barış sağlanması gibi bir niyeti olmadığını tekrar göstermiştir. Është një detyrim i moralit i ndërgjegjes tonë njerëzore për të gjithë që ndjejnë kanë zemra të qëndrojnë kundra terrorizmit shtetëror për të cilën aplikohet nga Izraeli dhe Palestini. Qeveria Izraeli dhe një të njohët ka të reguar sërish se nuk ka ndërmen të vendos pashen atje në rajon dhe se fundbi e të regoj qartë të duke e sulmuar dhe shtetin e Libanit. Bu kutsal mekandan, bir kez daha, Müslümanlar başta olmak üzere, vicdan sahibi tüm dünyaya İsrail saldırganlığına karşı ortak tavır almaları çağrısında bulunuyorum. Bu düşüncelerle bu güzel camide edilecek duaların, yapılacak ibadetlerin hak katında kabul olmasını niyaz ediyorum. Namazgah camimizin Arnavutluk'taki kardeşlerimize bir kez daha hayırlı olmasını diliyorum. Hepinize Sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Tekrar kucaklaşmak, tekrar görüşmek dileğiyle sizleri Allah'a emanet ediyorum ve mikrofonu Diyanet İşleri Başkanımız Profesör Doktor Ali Erbaş hocamıza bırakıyor. Të dashur vlezër dhe motra shqiptar dhe njëher Dua i pajthirje komunitetit tërkomtar nga këj fond i shenjë Nga këtu edhe njerë ndaj muslimanve duhet të kemi përgjithsi dhe ndërgjegje dhe ne nga nga tjetër duhet të mbajmë një qëndrim të përbashkët. I ndodhur brenda këture mendimeve dhe ndjenjave. I lutëm Allah u gjelesha në huqë të gjitha adhurimet, i patetit, duat që të përnë në këtë gjami të pranohen të ki i zotë. Shpresoj që që e johë dhe në mësës të jetë.